Se pari duhet të përgjëzoj lejtarët e bashkimit të cilët kanë treguar një lojë jashtëzakonisht e mirë, kurse mendoj që mbrojtja ka qenë determinuese për arritjen e kësaj fitore. Trajneri i skuadrës kundështare tha se ato bën shumë gabime. A ishin këtu gabime të tyre dhe topa të humbur në fakt një merit e skuadrës tënde që luftuan dhe nuk i lejuan hapësira atyre? Po mendoj që mbrojtja ka qenë determinuese për me bo ato gabimet. Ato të cilat gabimet i kanë bo në pasime në ato krejt kanë qenë rezultat i mbrojtjes mirë klubit të basketbollit Penza. Në pjesën e pare pa në Witsit e cila thuaj se vetë me kreju detyrat, mirë po në pjesën e dyta jo në dalë dhe hynë në pyetja apo në qendër të vëmendjes disa prej lojtarëve vendore. A je i kënaqur me gjithë paraqitjen e skuadrës? Po me qenë se një 10 ditë nuk kam qenë prezent tu, kam pas obligime tjera në reprezentacion, kanë orë dy lojtare të reja, ende jemi duke i njoftuar me to, ende nuk pi di kvalitetet të cilat i kanë ato, të cilat mund të kontribuojnë në lojën e Penzës. Mendoj që me këtë lojë deri diku mund të jem të i kënaqur, mbasi 10 ditë nuk kam stërvit me to, as nuk i kam uajsh. Tani me një fitore vetëm më pak si Prishtina, vazhdoni ndjekjen e tyre, teksa në fund e keni edhe ndeshjen kundër tyre. A beson se mund të jeni ndoshta kampion vjeshtor në Superligë? Unë preferoj me qenë kampion jo vjeshtor, preferoj me qenë kampion total. Ka loj shumë, ka marrë deri të ndimi lejtarëve, sigurisht që në mujin e dytë të gjithë ekipet përforcohen me lejtare serioze të cilet pretendojnë për me marrë kupën ose kampionatin. Mendoj që edhe këto loj janë një para pregaditje për të ardhmen të cilin do të arrijë për shembull në kupën e Kosovës dhe në finalet e kampionatit.